Gjatë një auditimi të kryer nga Kontrolli i Lartë i Shtetit mbi veprimtarinë e strukturave përgjegjëse të policisë së shtetit në shërbim të qytetarit, ka rezultuar se ka disa mangësi. Subjekti i këtij auditimi ka qenë Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit dhe tre drejtorit vendore të policisë së Tiranës, Shkodrës dhe Durrësit. Policia e shtetit nuk i ka trajtuar ankesat e qytetarve duke i lënë pa përgjigje mbi problematikat dhe shqetësime që kanë pasur. Më konkretisht, lidhur me respektimin e afateve për shqyrtimin e tyre dhe identifikimin e strukturave përgjegjëse për trajtim. Ofrimi i shërbimit ndaj qytetarit dhe trajtimi të ankesave të tyre duhet të jetë parësor nga ana e strukturave policore. Mangësi janë evidentuar në fushën e burimeve njërzore sa i takon mosplotësimit të strukturave, rotacionit të lartë të stafit dhe trajnimet specifike. Një problematik tjetër e konstatuar gjatë këtij raporti ka të bëjë me mosfunksionimin e numrit unik të emergjencave 112. Ky numër aktualisht funksionon për qytetin e Tiranës dhe pjesërisht në zonat jashtë saj, ndërsa qytetet e tjera nuk kanë akses. Drejtoritë vendore të policisë së vendit ton ende vazhdojnë të përdorin telefona fiks dhe celular pa pagesë. Duke u nisur nga këto kushte, gjatë auditimit është konstatuar se ka raste kur komunikimi me qytetarin nuk është arritur, telefonata nuk është regjistruar në sistem dhe telefonuesi nuk është rimarrë nga sala operative. Gjithashtu është evidentuar se përgjithsisht koha e reagimit të strukturave të policisë ndaj telefonatave të qytetarve ka qenë më e lartë se koha e synuar prej 13 minutash. Kontrolli i Lartë i Shtetit ka hartuar rekomandimet përkatëse me synim rritjen e eficiencës dhe efektivitetit të përgjigjes së policisë së shtetit kundrejt qytetarve.